Mjekja humb licencën pasi bëri me pacientin. Një ngjarje pazakont ka ndodhur në Toronto të Kanadas, ku raportohet se një mjeke ka humbur licencën e saj për shkak se kishte kryer marrëdhënie seksuale me një pacient me kancer. Mjekja 37 vjeçare dhe pacientin ndiqnin njëri tjetrin Instagram dhe më pas shkëmbyen numrat e telefonit. Pas disa kohësh dhe bisedash të shkëmbyera ta përfunduan duke kryer marrëdhënie seksuale në shtratin e spitalit. Pas këtij akti mjekja ka humbur licencën e saj pas një seance dëgjimore ku u shqyrtua kjo ngjarje. Rasti ka ndodhur në Toronto të Kanadas. Duke folur për atë që ndodhi, pacienti tha: "Është shumë e vështirë për mua që të flas me dikë për këtë ngjarje. Unë jam mashkull dhe do të ishte thjesht për mua që të thoja se pata marrëdhënie me mjeken time dhe dikush do të thoshte shumë mirë, por kjo nuk është një gjë e mirë. Nuk është ky rasti, ndihem i abuzuar dhe është shumë e vështirë për një mashkull që të thotë diçka të tillë për një femër. Zakonisht është e kundërta. Në atë kohë nuk isha në gjendje të kuptoja pasojat e marrëdhënies sime me mjeken." Mjekja 37 vjeçare kishte kërkuar vazhdimisht pacientit që të fshinte mesazhet që kishin shkëmbyer bashkë në celular, duke i thënë që marrëdhënia e tyre duhet të ishte sekret. Në një prej SMS-ve të dërguara pacientit, ku i kërkonte që t'i fshinte, mjekja shprehet e shqetësuar nëse kolegët e saj do të mësonin për aferën e tyre seksuale. Komisioni dëgjimor që e pushoi nga puna urdhëroi mjeken edhe të paguante për terapinë e pacientit të sëmur me kancer, me argumentin se kishte shfrytzuar atë për kënaqësi personale, kur i sëmuri ka qenë në fazën më të keqe të jetës së tij.